Konsumi i pijeve me sheqer përfshirë edhe lëngun e frutave 100% mund të rrisë rrezikun e kancerit. Në këtë përfundim kanë arritur shkencëtarët e Universitetit të Sorbonës në Paris, që kanë monitoruar konsumin e ushqimit dhe pijeve në më shumë se 101.000 të rritur mes vitit 2009-2017. Sidoqoftë ata thonë se pasojat e pijeve me sheqer tek obeziteti dhe diabeti i tipit 2 janë të provuara, ndërsa lidhja direkte me rrezikun e kancerit nuk është aq e studiuar. Kërkuesit në studimin e publikuar në British Medical Journal thonë se konsumi i pijeve me sheqer është në mënyrë domethënëse i lidhur me rrezikun e kancerit. Ekipi i ka përcaktuar pijet me sheqer si pije që përmbajnë më shumë se 5% karbohidrata, duke përfshirë këtu pijet e lehta, shurupet, ato energjike e të tjerë, madje edhe lëngun 100% nga frutat. Ata zbuluan se 100 ml pije me sheqer në ditë rrit rrezikun e kancerit me 18%. Por pijet e sheqerosura artificialisht nuk lidhen me një rrezik të shtuar të kancerit. Në 2193 rastet e kancerit regjistruara gjatë studimit, 693 ishin kancer gjiri, 291 kancer prostate dhe 166 kolorektal. Mosha mesatare të diagnostikuarve me kancer ishte 58.5%.